Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha teksa doli një deklaratë për mediat dhe falënderoi anëtarët e PD-s që votuan për të. U shpres me këtë vot të qartë, ato refuzuan bashkëpunimin me regjimin Ramadoshi. Ju treguat me krenari që ne jemi në këmbë, që jemi të bashkuar, që jemi të fortë dhe se pikrisht kur vështirësitë duken të pakapërcyeshme, ne nuk dorëzohemi kurrë. Mirënjohja ime shkon edhe për tre kandidatët e tjerë, të cilët e bën të gardhë të vërtet, sfiduese dhe dinamike. Për se cilin prej tyre kam një mesaj, ne kemi mendimet të ndryshme, por parimet njëta. Prandaj jam i bindur se për te i diferencave nga sot, energjit dhe përpjekjet tona do të shkojnë në drejtim të kundështarit të vetëm të Partisë Demokratike, kundështarit të vetëm të shumicës së shqiptarve regjimit Ramadosh. Me këtë vot të qartë ju refuzuat të njihni masakrën zgjedhore 25 prillit. Me këtë vot të qartë ju refuzuat bashkëpunimin me regjimin Ramadoshi. Me këtë vot qartë ju vendoset se bashk, të gjithë bashk, do të luftojmë me gjithë forcën tonë për ndryshimin që u pengua padrejtisht në 25 prill. Me këtë vot qartë ju vendoset se do të luftojmë për të përmbushur atë që është qëllimi për cilin kemi lindur dhe rrojmë si parti, një Shqipëri demokratike, të zhvilluar dhe europiane. Është koha për ne të hidhemi edhe një herë në betejë për demokracinë, shtoi Basha. Unë e lexoj qartë vullnetin tuaj, e dëgjoj me vëmendje zërin tuaj, i njoh zemrat tuaja. Ndaj e di që sot, në këtë ditë rëndësishme të historisë sonë, nuk prisni prej meje vetë se t'ju konfirmoj atë për cilën erdha të kërkoj mbështetjen tuaj gjatë kësaj gare. Është koha për ne të hidhemi edhe një herë në betejë. Edhe një herë për demokracinë, edhe një herë për Shqipërinë, edhe një herë për shqiptarët deri në largimin e kësaj pakice që mban peng vullnetin e shumicës. Ajo që na pret përpara nuk është më e lehtë se ajo që kemi lënë pas. Por unë e di që me forcën që na kanë dhënë shqiptarët me 25 prill dhe me vendosmërinë që treguat përmes votës tuaj, shpresa për demokraci dhe për ndryshim nuk do të zhduket nga ky vend. Unë e di që bashkë me shumicën e shqiptarëve ne do ta rrëzojmë këtë regjim. Prandaj ne do të luftojmë çdo ditë për çdo shqiptar, kundër çdo padrejtësie, me çdo mjet, në çdo forum, brenda dhe jashtë vendit. Do marrim mbi supe çdo përgjegjësi që në kohën më të shkurtër t'i kthejmë Shqipërisë legitimitetin dhe demokracinë. Dhe bashk, të gjithë bashk, të sjellim një të ardhme më të mirë për familjet shqiptare dhe për Shqipërinë.